Pas Sky ECC, Europol ka zbërthyer një tjetër platform të koduar ku komunikonin grupet kriminale dhe ka pasur 51 persona të arrestuar. Për të kuptuar më shumë se çfarë realisht është vetë Sky ECC, që e përdorin edhe grupet kriminale në Shqipëri, por mbi të gjitha edhe se çfarë është Ghost, do diskutojmë në minutat në vijim me avokat se sa seriozisht duhen marrë bisedat të tilla dhe a konsiderohen apo jo nga prokuroritë dhe gjykatat si prova konkrete që mund të sjellin një numër personash të arrestuar dhe mund t'i bëjnë ata përgjegjës. Pastaj do përpiqemi të kuptojmë nëse realisht mund të bëhet identifikimi i personit me numrin, emrin e kodimit që ka në rrjetin social, por mbi të gjitha do përpiqemi të kuptojmë edhe se çfarë është kjo platform tjetër përveç Sky ECC-s, pra bëhet fjalë për platformën Ghost, dhe se cilët janë personat që mund të asistojnë, mund të përdorin, si mund të bëjnë krijimin e një akaunti privat në të, e të tjerë me radhë. Me mua në studio është Arben Langozi, avokat, faleminderit avokat, që jeni prezent. Besmir Semana, ekspert IT, dhe Fationa Medini është me mua po ashtu, ju përshëndes të dyve, faleminderit për kohën. Fillimisht do doja ta nisja me Fationën, më pas do të vijojmë së bashku Semanaj për të kuptuar se çfarë është Ghost dhe çfarë është Sky ECC dhe në fund do ta mbyll me avokatin për të kuptuar se sa merren si bazë provash bisedat të tilla. Fationa, sa shpesh kemi dëgjuar kjo bandë kriminale ka këto komunikime në Sky ECC? Çfarë konkretisht është Sky ECC dhe kush e përdor në Shqipëri? Faleminderit, faleminderit Zorela për mundësin. Në fakt, Sky ECC, ashtu edhe EncroChat-i, kanë qënë platforma komunikimi të enkriptuara, të cilat kryesisht përdorëshin nga krimi organizuar për të shkëmbyer mesazhe mes tyre. Ajo që ka ndodhur 3 vite më parë, pikërisht në vitin 2021, ka qënë fakti që policia franceze dhe belge arritën të penetronin brënda këtyre platformave dhe të merrin dhe të ekstraktonin të gjitha mesazhet të cilat ndodheshin në to. Dhe përpasoj sigurisht që të dyja platformat, dhe Sky ECC edhe EncroChat-i u mbyllën, por mesazhet e tyre, të cilat ishin pa numërta me milionet e tilla të akumuluara prej shumë vitesh, u administruan dhe aktualisht në Europol është vendosur një zyre veçantë e cila ende vijon edhe seleksionon këto mesazhe dhe ngre çështje të ndryshme bazuar mbi këto mesazhe. Mesazhet kryesisht i përkasin viteve 2017-2020, që ka qenë një periudhë mjaft intensive në fakt për krimin organizuar ndërkombëtar, dhe duhet theksoj edhe faktin që dhe Sky ECC edhe EncroChat-i, po kryesisht Sky, janë përdorur në mënyrë shumë të gjerë nga grupet e krimit të organizuar shqiptare. Madje gjua shqipe ishte edhe gjua e dytë që kishte numrin më të madh të mesazheve që ishin shkëmbyer në platformën Sky. Tani, me mbylljen e këtyre dy platformave, ajo që ne shohim janë përpjekjet e grupeve kriminale, jo vetëm shqiptare, pasi në dyshim po kudo në botë, për të pasur platformat të tjera të sigurta, për me cilave ata mund të shkëmbejnë mesajet e tyre dhe të koordinojnë trafiqet ilegale. Për këtë arsye, vjen edhe ky operacion i ri i Europolit për një platform të re, e cila quhet Ghost, për të përkthyer në Shqip platforma Fantazë, dhe sigurisht e kemi gjithmonë këto agjensi ligjzbatuese të cilat shkojnë dhe janë sot më të vëmendshme ndaj këtyre platformave komunikimi që përdoren nga grupet kriminale dhe prandaj kemi edhe këto operacionin e radhës. Në Shqipëri, ti po shpjegoje pak më herë dhe the është gjua e dytë më e përdorur në Sky ECC. Në Shqipëri e përdorin vetëm pjestarët e bandave kriminale, mund të përdori dot një qytetar i thjesht, a mund të përdorin politikanët, shpesher flitet që dhe ta kanë kode në Sky ECC, nuk e di si funksionon. Po, duhet kuptojmë që Sky tashmë nuk ekziston më. Okay. Nuk ekziston më as Sky, as EncroChat-i, por sigurisht janë këto platformat e tjera që pamë edhe rastin e Europolit të cilat po goditen dhe nuk e dim se cilat janë këto platformat e tjera që janë duke përdorur aktualisht. Por Sky ka qenë shumë i përdorshëm në Shqipëri dhe pas në dyshimi, në momentin që kompania është themeluar, se cili mund ta përdorte, domethënë thjesht garantonte një komunikim të sigurt dhe nuk kishte, domethënë e thënë që ajo vetëm të përdore nga kriminela. Ajo përdore nga gjithat e njerës e cilët kishin sekrete dhe normalisht investonin për të pasur këtë komunikim në rrugë private. Duhet të theksoj që në rastin e Sky, kishim të bëni me një pajisje, do me thënë nuk ishte vetëm një aplikacion, por ishte një pajisje, më sakt blie një telefon, i cili brënda kishte kredite dhe ishte se të thuash një sistem i mbyllur. Nuk është sepse që mundet të ishte vetëm një aplikacion. Pra Fationa, po thua ti abonoheshe atje, duhet paguaje.
Patjetër, abonohesha në sistem që një sistem shumë i sofistikuar, por padyshim që ai është përdorur ashtu siç kemi parë edhe dosjet e ndryshme të drejtësisë nuk është përdorur vetëm nga anëtarët e krimit të organizuar, por edhe nga bashkëpunëtorët e tyre. Kemi raste të zyrtarëve të lartë policisë të cilët përdorin Sky. Kemi rastin e personazheve të tjerë, domethënë të cilët komunikonin me ta dhe për këtë arsye e përdorin. Po sigurisht ajo ka pasur përdorim edhe më të gjerë, por prokuroria është fokusuar tek rastet e krimit të organizuar për shkak sepse nuk ka ndonjë interes publik për rastet e komunikimeve të tjera private mes individëve që kanë ndarë në këtë platformë. E kuptoj. Do doja ta pyesja pak Semanek, do kthehem edhe një herë tjetër tek ti Fatjona, do të të marr dhe pak kohë. Semanaj, të lutem, më shpjego pak mënyrën se si, çfarë është Ghost fillimisht? Për të lënë më një anë Sky ECC që nuk përdoret më. Çfarë është Ghost? Tani edhe Ghost nuk përdoret më. Okej. Okay. Ideja është e Ghost është thjesht një aplikacion i inkriptuar, sikurse ishte edhe Sky ECC-ja dhe EncroChat-i. Ghost më shumë ngjan me EncroChat-in se Sky ECC-n. Nëse Sky ECC-ja ishte një aplikacion i cili mund të instalohej dhe në telefona normal, pra mund të instalohej, dhe në momentin që Sky ECC-ja ishte një kompani publike, ishte një kompani e cila abonimin mund të blije, dhe në momentin që doli për sekretet tregtare, doli për sekretet ekonomike, dhe pjestar të këti aplikacioni ishin dhe personat të jo do, mos do, duhet ishin të lidhur me krimin, kurse përsa i përket Ghost funksionon si paga shumë e EncroChat-i. Pra nëse ju doni të blini një abonim Ghost, nuk është diçka që mund ta mirnit online, në përgjithësi funksiononte me rrjete e shpërndarje në shtete të ndryshme, ku ju paraqiteshin, bëni pagesën, pagesa kushtonte pajisja plus aplikacioni sa pra subscription kushtonte diku tek 2500-2600 dollar australian për 6 muaj. Dhe mënyra se si ishte siguria, një ishte pjesa e inkriptimit, pra që ato siguronin që kishte inkriptim në nivel ushtarak, pra që dekriptimi i këtyre komunikimeve do ishte deri diku shumë i vështirë ose edhe i pamundur. Gjithashtu kishte një mbrojtje me një kod në momentin që pajisja juaj mund të konfiskohej me vendosjen e kodit, ju mund të zeroni çdo informacion në këtë pajisje. Gjithashtu kishte edhe një opsion tjetër që nëse ju humbisnit ose organet e lizbatuese kishin konfiskuar këtë pajisje, mund të bënit fshirjen e çdo komunikimi në këtë pajisje remotely, pra në distancë. A rikthehen? Materialet e fshira nuk besoj se mund të rikthehen, vetëm në rast se është dekriptuar totalisht dhe mënyra e komunikimit, që besoj që kjo ka ndodhur, por në çfarë se si funksionon në përgjithësi. Si bëhet përgjimi i një aplikacioni ose platformës Ghost? Pra, janë ndaluar 51 persona, si ja ka dalë Europoli që të sigurohet se ka fakte konkrete biseda, nuk e di si mund të bëhet përgjimi. Siç deklarohet nga Europoli, por edhe nga institucionet tjera, kemi të bëjmë me thyrje, pra me hakerim të sistemit. Okay. Forcat lizbatuese kanë hakeruar sistemin dhe janë vendosur në sistem. Momentin që hakeroni sistemin dhe ju keni kodin e dekriptimit, pra në momentin që dërgohet një mesazh, ai mesazhi në rrjet ose në paketat e komunikimit është i paleqëshëm, por ju nëse merrni kodin e dekriptimit, pra hakeroni kodin e dekriptimit, të gjitha këto biseda bëhen të leqëshme. Dhe gjatkohës nuk është hakeruar para një jave Ghosti. Ghosti është mund të jetë hakeruar ndoshta edhe para një viti, dhe për një vit të tërë forcat lizbatuese kanë kapur trafikun, kanë marrë këtë trafik, kanë dekriptuar trafikun dhe kanë studiuar trafikun. Nuk është se u sot u hakerua dhe nesër do nisin arrestimet. Janë studiuar, sepse, si që tha që... Pra, është një jetimi olësishëm që ka zjatur, nuk është se u kap sot dhe undaluan nesër, e kuptoj. Kemi të bëjmë me platforma që janë totalisht anonime, pra ju keni një kod aty, nuk keni emër, nuk keni mbiemër, nuk keni numër telefoni, duke qenë se është një blehet bashkë me pajisjen, pajisja nuk mund të gjurmohet lokacioni, pra duhet të bëhet kryqëzimi të gjitha këtyre bisedave për të arritur në emra konkret personash. Tani ndjes, Besmir, të bëj një pyetje. Rëndom dëgjoheshin emra të tipit Telegram, Signal, këto janë më të avancuara, pra janë të një niveli jo, komplet tjetër. Nuk është se janë më të avancuara. Telegrami mund të them që është në të njëjtin nivel me pjesën e EncroChat-it ose Sky ECC-s. Çështja është që këto platforma përdoreshin në 99% ose 90% të rasteve nga krimi.
Kurse, për sa i përket Telegramit, mund të jetë 2-3% i përdorur nga krimi dhe 98% i përdorur nga qytetarët, dhe duke qenë se kemi, sepse pyetja ngrihet, pse FBI, CIA, Europoli nuk mbyll Instagramin, pse nuk mbyll, sepse edhe Instagrami mund përdoret, i enkriptuar është, pse nuk mbyll Twitterin, pse nuk mbyll, sepse sasia e përdoruesve të ligjshëm është jashtëzakonisht shumë herë më e madhe se sa sasia Pra, ata që përdorin konkretisht, po themi, deri diku e para. SKCC-n, Ghost e të tjerë janë bandat kriminale dhe është më e lehtë për ta mbyllur si platformë. Është e para, e dyta. Me një pjesë të madhe këtyre kompanive, organet ligjzbatuese kanë marrëveshje. Pra, nëse kapet një trafik në Instagram, në WhatsApp, në Twitter, mund t'i dërgohet kompanisë dhe kompania dëshifron lokacionin, dëshifron shumë të dhëna, dëshifron dhe kodin. Dhe po të merremi me lajmet e fundit, u arrestua në Francë pronari i Telegramit. Pse u arrestua pronari i Telegramit? Sepse organet ligjzbatuese nuk ishin në gjendje të dekriptonin komunikimet kriminale, të dekriptonin shitblerjet kriminale në këtë rrjet, dhe për këtë arsye, duke qenë se ky person nuk bashkëpunonte për t'i dhënë dhënat në bazuar në mbrojtjen e privatësisë këtyre organeve, u kryet arrestimi i tij. Nga ana tjetër, institucionet ligjzbatuese nuk mund të hakerojnë një platformë si Telegrami, sepse do nxiste një reagim publik, sepse bashkë me komunikimet kriminale do ishin dhe komunikimet e qytetarëve, komunikimet e politikanëve, komunikimet e gazetarëve dhe do shkaktonte trazira. Dhe kjo është arsyeja pse institucionet ligjzbatuese juajnë thjesht platformat e vogla, sepse 2.000, 3.000, 10.000, 50.000 përdorues është platformë shumë e vogël, ku kontingjenti kryesor është kontingjent kriminal dhe hakerojnë këto platforme. Ne kemi edhe raste të tjera, për shembull kishim një aplikacion sikur SKCC-ja, Anom, ka pas disa mijëra përdorues, i cili është përdorur për akte kriminale dhe pasi u deshifrua dhe u kryen arrestime, doli që ky Anomi si aplikacion ishte krijuar dhe themeluar nga FBI. Dhe FBI, duke përdorur një honeypot, pra një çip mjalte për të thithur, për të mbledhur bletet e krimit, kishte krijuar një aplikacion, e kishte nxjerrur në treg me një çmim goxha të lartë, duke dhënë garanci të larta, dhe krimi i organizuar përdorte Anomin deri në momentin që FBI vendosi që informacioni i mbledhur është më së mjaftueshëm për të kryer një aksion. Pra kemi edhe këtë tipologji aplikacionesh në rrjet. Dhe po flasim për disa qindra mijëra. Vetëm e di që duhet të lëvizësh për pak minuta, po të lutem Besmir, qëndro dhe pak me ne se duhet të pyes avokatin edhe Fationën. Avokat, a merren si prova, a janë po themi të rëndësishme në një dosje biseda që gjen në të tilla aplikacione, si mund bëhet konfirmimi jam unë, nuk jam unë? Tani kjo ka qenë një problematikë ndërkombëtare që të gjitha gjykatat europiane kam pas kundështime, apo qoftë edhe prokurorit kam pas kundështime nga avokatët në lidhje me ligjshmërinë e këtyre bisedave, dhe së fundmi gjykata europiane e drejtësisë në bazë të një kërkese që ka bërë gjykata e Strasburgut ka vendosur për mënyrën se si do funksionoj me këto mesazhe të cilat ishin sekuestruar. Dhe gjykata europiane e drejtësisë nuk i ka dhënë vlerë provë, nuk i ka dhënë vlerë indicie për të arritur te prova, por ato mundet të vlerësoheshin si provë në mënyrë të drejtë për drejtë. Pra, ato janë të vlefshme sipas gjykatës më të lartë në Europë, që është gjykata europiane e drejtësisë, dhe në bazë të këtij vendimi të gjitha gjykatat europiane apo qoftë gjykata e Strasburgut do mbajë qëndrim a pasapi. Në lidhje me marrjen e provës, pastaj është sipas kodeve të procedurës penale respektive të çdo shteti, dhe në Republikën e Shqipërisë në fillim kanë qenë transkripte të ardhura dhe nuk verifikoheshin, por me kundërshtime që janë bërë nga avokatët, prokuria e posaçme ka filluar nëpërmjet letër porosive duke marrë dokumentacionin e rregullt dhe më pas veprohet. Pra, ata i kanë këtu në Shqipëri të gjithë bisedimet që kanë ndodhur midis grupeve kriminale, midis politikanëve, midis gazetarëve, se ka dhe gazetarë të implikuar në këto rrjete, dhe i kanë deshifruar, i kanë kontrolluar dhe më pas i kërkojnë zyrtarisht Europol që t'i vëjnë dispozicion komplet bisedat e një kodit të posaçëm, pra një kodi
që ka përdorur një person. Lidhja bëhet, nuk mund të bëhet në mënyrë të drejtë për drejtë me emër, po bëhet në lidhje me bisedat, sepse në qoftë se do kemi një vëzhgim të gjithë bisedave që janë kryer midis midis grupeve kriminale apo midis personave, zbulohet edhe emri apo personi cili ka ndodhur. Pra, marrim rastin e Bear Bajrit që ka qenë në Shkodër, një ndër elementët që është aktualisht i arrestuar për këtë aplikacion. Ai kishte bërë një foto të një shtetasi dhe ja kishte dërguar dikujt. Dhe në moment që është marrë, është pyetur ai shtetas që ishte ndodhesh në foto, ai ka deklaruar se ky numër edhe ky kod i përkiste këtij shtetasi. Pra, Bear Bajrit dhe aktualisht u ndodhën dhe arrestimet që e çuan pas. Fationa, sa shpesh ke dëgjuar emra të botës së krimit të përmenden në të tilla aplikacione dhe sa shpesh këto aplikacione janë bërë shkaku i arrestimit, ndalimit apo edhe gjykimit për ta? Shumë shpesh në fakt, vitet e fundit, dy vitet e fundit, Prokuroria Speciale ka pasur raste të ndryshme, ka pasur dosje të ndryshme që ka hetuar dhe ka gjetur përgjegjës personazhet krimit për aktivitetet e tyre përmes këtyre aplikacione, duke marrë spunto nga këto aplikacione. Por duhet theksoj edhe një gjë. Sigurisht që këto janë një indicie shumë e rëndësishme. Unë mendoj që për herë të parë, në fakt me Skyn edhe me Enkron, ne patëm mundësi që të kuptonim realisht se çfarë ndodhte në botën e krimit, dhe jo vetëm ne, por edhe agjencitë ligjzbatuese. Sepse të kishe akses në mesazhet që ata shkëmbenin, është si të ishe në një tryezë me ta, është si të ishe një antar shtesi i organizatave të tyre kriminale. Dhe ato kanë për drejtësin, kanë edhe për të gjithë publikun e gjërë në fakt, kanë bërë një shërbim shumë të madh agjencisë ligjzbatuese, të cilat kanë mundur që të kenë akses në këto aplikacione. Dhe përpasojnë, ajo që ne shikojmë është personazhe shumë të njohura nga bota e krimit, lidhen me pseudonime të ndryshme që ata kanë përdorur gjatë këtyre komunikimeve. Për prokurorin, nuk është shumë e vështirë në fakt për të identifikuar se kush qëndron mbrapa kodeve dhe pseudonimeve që ka përdorur, se duhet kuptojmë që ata përdorin kode të ndryshme të përbërë me shifra, por edhe me numra. Por po të shikosh rjedhën e bisedës, po të shikosh, po ta ndjekësh bisedën për një kohë gjatë, ti fillon pastaj ata ndajnë mes tyre edhe emrat të njerëzve të tretë, ndajnë edhe pseudonimet e njëri tjetrit, ndajnë edhe vendodhjen e tyre dhe prokuroria i kryzon këto të dhëna me të dhënat e tjera që ka për këta personazhe dhe i arrin të identifikojnë. Kështu që ka qenë një mundësi arsyeshme për forcat e ligjit duke pasur informacione të tilla. Realisht i ka ndihmuar shumë për të bërë operacione suksesshme, arrestime, por nga ana tjetër edhe konfiskime të pasurive të tyre të gjeneruar nga aktivitetet kriminale. Do flasim me Fationën dhe avokatin në vijim për mënyrën se si përfshira e personave të tretë që thot Fationa në biseda që një band kriminale mund të bëjë me një band tjetër kriminale dhe përmendja e ndonjë emri a mund të jetë shkaku i ndalimit, arrestimit, gjykimit të një personi të tretë që nuk është së pjesë aplikacionit. Ti bëj një pyetje të fundit Besmirit, se Besmiri duhet ta lë të largohet për pak çaste. Besmir, unë me një celular të thjeshtë, dikush nga shtëpia me një lloj telefoni normal, a mund të ketë një aplikacion ghost në telefon? Aplikacion ghost, jo. Ghost vinte bashkë me pajisje. Pra nuk ishte një aplikacion që mund të instalohej në çdo telefon. Por duhet kemi parasysh dhe diçka, jo çdo person i cili ka në telefonin e tij një aplikacion që është i paligjshëm pasi mbyllet, sepse deri në momentin që është mbyllur ka qenë i ligjshëm, do të thotë që është pjesë e një organizate kriminale. Mund të jetë një gazetar i cili mund ta përdorë për të marrë një intervistë një personi që ka probleme me drejtësinë. Mund të jetë një qytetar ose një tregtar që mendon që do jetë më i sigurt në atë platformë. Prandaj ajo që i bie prokurisë dhe organeve ligjzbatuese është kryqëzimi i gjitha këtyre dënave dhe me zhvillimin ose me hapat galopant që po ecën inteligjenca artificiale, nëse prokuroria shqiptare SPAKU do përdorte, besoj do i lehtësonte shumë punë vetes minimalisht për të dekriptuar dhe të vendosur një emër çdo ID që ndodhet që nga EncroChat, Sky, ECC-ja dhe Ghost-i tani më. Kjo do i lehtësonte shumë dhe punën. Besoj që e përdorin, nuk është thjesht sugjerim, por besoj që aktualisht e përdorin sepse nuk do ishin kaq të shpejtë në nxjerrjen e emrave dhe situatave të ndryshme, nëse do nuk do përdorin dhe teknologjitë e larta. E kuptoj. Besmir, falenderoj shumë.
Fationes edhe avokatit do i kërkoja të qëndronim edhe pak bashkë, shumë shkurt një hapësirë publicitare, kthehemi për të kuptuar përfshirjen e personave të tretë dhe deri ku shkon drejtësia në përgjimet, apo po themi deri diku bllokimin e këtyre aplikacioneve mes bandave kriminale, apo edhe personave që punojnë në institucione të rëndësishme në shtetin tonë. Pak minuta me temën e SkyECC, Ghost apo edhe Encrochat. Fationa, që të të lëtë lirë, pas ta do të mbyllë me avokatin, përmendja e personave të tretë nuk është se nuk ka ndodhur më parë, dhe ne kemi parë edhe personat të cilët janë arrestuar apo vënë përpara drejtësisë, vetëm se i ka dalë emri në biseda. Nuk do doja të përmendja ndonjë specifik, nëse ti do duash mund ta përmendësh, a është realisht një fakt konkret që mund të të bëjë të mbashpërgjegjësi se je përmendur në biseda? Ka një diferencë të madhe midis faktit që je përmendur në biseda dhe ka pastaj diferencë nëse ti në mënyrë aktive ke shkëmbyer biseda. Kështu që mendoj që duhet të ndajmë këto dy elemente. Sigurisht që ne kemi zyrtarë të lartë të cilët përmenden në biseda, por kjo ose lihet kuptohet se po flasim për zyrtarë të lartë, por kjo domosdoshmërisht nuk mund të implikojë ata për në një shkelje të ligjit për shkak sepse drejtësia duhet veprojnë në rast se ata mund veprojnë, mund të provojnë përfshirje në aktivitete kriminale, jo vetëm se dy njerëz mund zgjedhin që a duhet këtë kryeraktin, pra ajo për cilën ata bisedojnë duhet jetë bërë fakt. Do të jetë bërë fakt, edhe ti të kesh edhe dokumentat e tjera, të kesh edhe provat e tjera të cilët e mbështesin faktin që ti ke qenë në kontakt me këta njerëz. Domethënë ka një proces hetimor për këtë, domethënë. Vetëm fakti që se çfarë ndodh për shembull, mund kemi dy njerëz që komunikojmë dhe një person e mund të arrita gjinjej personin tjetër. Mund t'i thojë unë jam në kontakt vazhdueshëm me kryetarin e parlamentit të Shqipërisë, me kryeministrin e Shqipërisë dhe këta janë. Ndërkohë s'vërtetohet. Për të dhe kjo mund mos jetë vërtet dhe për këtë arsye domethënë që ose mund përmendet njerëz të cilët nuk kanë fare lidhje, sepse nuk e di për nivelin e sinqeritetit mes biseduesve domethënë aty. Kështu që ka një diferencë. Por nga ana tjetër, Sidorela, është e rëndësishme të theksohet fakti që në momentin që këta zyrtarë të lartë kanë pasur këto aparate, po themi Sky, i cili vinte me aparate dhe kërkonte një lloj konfidence për ta pasur, jo kushdo mund të bëjë. Shikoni, rasti i zotit Erzen Breçani ishte jo përdorues, kam përshtypjen unë nëse kujtoj sakt i aplikacionit, por ishte përmendur emri se kishte pasur ndërhyrje të tillat në institucione. Apo jo? E vërtet, por me sa kujtoj nga rasti, kam përshtypjen që Breçani e përdorte aplikacionin. Okay, ishte përdorues. Dhe përdorimi aplikacionit në vetvete prapë nuk të bën fajtor, se ti mund ta përdorësh. Por varet për çfarë e përdor pastaj dhe çfarë akte shkryen. Po mund ta përdorësh për të bërë thirrje djalit që të ikë nga rruga e krimit organizuar. Edhe këtu do një analizë dhe do edhe fakte të tjera mbështetëse për të kuptuar se sa i implikuar ke qenë. Ashtu siç e tha dhe parafolsi, një gazetar mund të ketë qenë pjesë e mund të ketë pasur një aparaturë të Sky për shkak sepse ka qenë mënyra vetëm se mund të kontaktonte burimet e tij ose mund të intervistonte ato. Domethënë që ka dhe tha nga më të ndryshme dhe deri në momentin që ti nuk i ke kryqëzuar ato prova, këto komunikime me prova të tjera, të cilat tregojnë implikimin tënd, një përmendje apo një pajisje nuk mund të kategorizoj direkte se dikush është kriminal. Por ajo që është trondisë është fakti që ajo që ne kemi parë drejtues të lartë, sidomos policisë së shtetit, por nga ana tjetër edhe prokuror, edhe pjesëtarë të tjerë të sistemit të drejtësisë, të cilët vepronin si një antar i këtyre dhe ishin në fakt antar të këtyre organizatave kriminale. Dhe në këtë rast pastaj kjo situata është shumë e rëndë dhe edhe kemi raste edhe të arrestimit të tyre. E kuptoj. Fationa, falenderoj për të mos të marrë më tepër kohë. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Avokat, më thoni ju përmendja e një personi të tretë, cilin rast mund të kujtoni të sillni në mendje dhe sa fajtor të bën kjo? Ashtu siç e tha edhe parafolsja, që të kesh folur nuk do të thotë që ti ke kryer një krim, sepse ky aplikacion nuk është se ka qenë ndaluar, por komunikimet e bëra në këto aplikacione duhet përputhen me provat konkrete. Pra, po marrim rastin me të drejtë ju e përmendët zoti Berçani, sepse është përdorues i këtij aplikacioni, por ai u akuzua në përfundim nga prokuria posaçme vetëm për përkraje të autorit krimit. Pra, ai u akuzua vetëm se kishte përkrahur djalin e vet, po dhe në bisedë pastaj kjo i përket akuzës. Ndërkohë, në qoftë se i referohemi dosjes tjetër që është aktualisht dosja më e nxehtë në prokurinë e posaçme që ka të bëjë me Toyota Yaris,
aty kemi të implikuar një sër funksionarës të lartë të drejtësisë, të cilët veprimet, komunikimet që janë përdorur në aplikacionin Sky përputhen me veprimet konkrete. Pra, në këtë dosje, unë kam marrë informacion që ka dalë edhe prokurori i përgjithshëm në përgjim, i cili ka ndikuar në prokurorinë e apelit për të hequr dorë një prokurori apelit nga ankimi që kishte bërë prokuroria e rrethit gjyqësor të Tiranës. Dhe në përfundim, fakti është që prokurori i apelit ka hequr dorë nga akuza ashtu siç diskutoi në aplikacion. Pra, kjo meriton një hetim, sepse ajo që është diskutuar është dhe në komunikim. Njëkohësisht, dhe zoti Kraja, që ka qenë në cilësinë e titullarit të institucionit, ka hequr dosjen e Toyota Yaris nga hetimi që i kishte rënë me short zoti Dumani, dhe në bisedat e aplikacionit Sky diskutoi që këta persona kishin ndikuar te zoti Kraja për të hequr dosjen dhe për t'ja kaluar dy prokurorëve të tjerë. Është diskutuar që kjo dosje do merret nga prokuroria e posaçme dhe do kalojë në prokurorinë e Tiranës. Sërish do kishte një interes nga ana tyre për të ndryruar prokurorin në çështje, mos ta kishte Dumani. Është hequr Dumani dhe për këtë arsye gjykata e posaçme ka urdhëruar hetimin dhe kundrejt zotit Kraja, por njëkohësisht janë dy prokurorë të çështjes, të cilët me përputhen komunikimet në aplikacionin Sky me veprimet konkrete që ata kanë kryer. Kështu që unë mendoj se ka shumë persona të implikuar, pavarësisht se ata nuk kanë qenë përdorues. Pra, zoti Kraja nuk ka qenë përdorues, por veprimet e tij me ato që është komunikuar përputhen. Pra, e është hequr dosja e zotit Dumani. Pse e është hequr? E është hequr për t'ia kaluar dy prokurorëve të tjerë që më pas të vijonte kalvari favorizimit të kësaj. Kjo është një rast se kur përmendet një person i tretë ka aktet. Po, këto janë rastet kur duhet të hetohet dhe kemi persona të implikuar që duhet dhe të ndëshkohen. Avokat, faleminderit shumë. Faleminderit dhe ju.